Kequshqyerja e fëmijëve nuk është një mit apo fenomen i rrjeteve sociale për të bërë lajm dhe për të ofruar këshilla për të lexuar. Nëse zbresim në terren, lehtësisht shohim që konsumimi i ushqimeve të pashëndetshme nga fëmijët dhe adoleshentët është një fakt dhe një këmbanë alarmi për familjen dhe institucionet. Me nisjen e vitit të ri shkollor 2021-2022, në letër u propozua nga Ministria e Shëndetësisë dhe Arsimit ndalimi i tregtimit të ushqimeve të paketuara, të konservuara dhe ushqimeve të shpejta në fast food. Për këtë nisëm pati edhe deklarata publike. Bashkëpunimi midis Zvicrës dhe Shqipërisë në sektorin e shëndetësisë shënon sot një rrugëtim të ri. Ne nisim projektet tona të përbashkëta për të promovuar sjellje të shëndetshme me fokus të veçantë tek fëmijët e shkollave. Kjo vazhdon punën tonë të përbashkët në kujdesin shëndetësor parsor, përfshirë dhe përgjigjen ndaj COVID-19. Shkollat për shëndetin do të jetë esencial në raport me të gjithë ekipin e shëndetësisë, i cili do të jetë në dispozicion për të realizuar qëllimin parsor të këtij programi, që është pikërisht promovimi i edukatës shëndetësore në të gjithë sistemin tonë, pra arsimor, që prek grup moshën 6 deri 16 vjeç. Ky projekt në fakt vjen në një moment shumë të rëndësishëm, kur të gjithë ne jemi ndërgjegjësuar më shumë se kur dhe e kemi kuptuar më shumë se kur që shëndeti është i pari. Por asgjë nuk ka ndryshuar afro 2 muaj më vonë nga firmosja e këtij udhëzimi. Fëmijët dhe adoleshentët vazhdojnë të blejnë ushqime të pashëndetshme në kioskat pranë shkollave. E madje disa prej këtyre ushqimeve u kalohen edhe nëpërmjet kangjëllave. Mbështetje në disa raste fëmijët gjejnë edhe te prindrit, të cilët u blejnë vet ushqimin e fast foodit. Të pyetur se pse preferojnë më tepër ushqimin e shpejtë se atë të shtëpisë, fëmijët dhe adoleshentët kanë këto përgjigje. Fast foodi, patatina mbizotërojnë në çdo klasë. Fast foodi madje i marrë në telefon që të vinë në shkollë dhe bëhet delivery aty. Pëlqen më shumë ushqimi fast food? Më herë dhe po. Shokët, shoqet përgjithsisht e marrin nga shtëpia, e blejnë? Jo, më së shumti e blejnë. Pa haj dhe shohu që se kam që bezdi. Ja, po. Të marrë që shumë nga shtëpia? Po. Po, prindë të se kronë, blej jashtë apo nga shtëpia? Po merë, po një marrë jashtë vejë. Pse nuk merr ushqim nga shtëpia? Po nuk duhet marr nga shtëpia, për shkak se sepse janë më mirë të marr këtu, i fjala. Janë më të shëndetshme këtu. Më të shëndetshme jo. A ju flasin apo shkolla që ushqimet jashtë janë jo të shëndetshme? Po, na thonë domethënë. Merrin nga shtëpia, po nuk marrin domethënë. Dhe pse ke zgjedhur të marrësh ushqim jashtë jo të shtëpisë? Por mua, mami im nuk ka kohë të më bëjnë të një gjë në shtëpi, sepse ka shumë punë, edhe unë të një herë vi shumë vonë në shkollë dhe nga punët, edhe pra ndaj zjetë të marrë të një gjë këtu. Si ke zjetë të blesh ushqime janë, dhe pëse më të një nga shtëpia? Sepse në mëngjesë kur zjomi, mama ime nuk ka kohë që t'i gatua e ushqime, kështu na e plek që t'i marrë. Ka dhe nga ata që marrin gatimet e nënës apo gjyshes në shkollë. Kryesisht janë fëmijë më të vegjël në moshë. Tost. Kushta kishte përgatitur? Mami. Merr gjithmonë ushqim nga shtëpia që të bëj përgatit mami apo blen dhe jashtë? Jo, marr gjithmonë ushqim nga shtëpia. Kishte bër bukë me Philadelphia. Të pëlqeu? Po. Merr gjithmonë ushqimin e mamit? Po. Tost. Angre tost. Po. Ha gjithmonë ushqimin që t'jep mami apo merr dhe jashtë? Unë ha gjithmonë atë që m'jep mami. Është më i shishëm? Po. Është ndisi më shëndetshme po themi, pasi ne kemi më shumë kontroll mbas se çfarë jemi duke ngrënë. Asnjëherë fast food e kam kohë. Një vit, dy vite pa i ngrënë, kështu që. Të shqetësuar janë edhe prindrit të cilët mundohen t'i edukojnë fëmijët me ushqimin e shtëpisë. Ça do ai për shkak të gjithë vogël që ta ai? Me lekë jo. Edhe kur tritet kjo. Nuk keni të siguri tek ushqimet e gatshme që shiten pranë shkollave? Ashi çik të drejtë. Një tost të vogël me një çik të avokado të grirë edhe me një çik djath pice. Lajthia më i pëlqen, kam ajo mbesa ime i pëlqen lajthit. Kastravec, karrot. Kto. Nuk keni besim të ushqimet që shiten pranë shkollave? Absolutisht asnjëherë. Pa diskutimeve të nashpia, jo me lek në duar, kalamajt. Ushqim shtëpie. Sot i bëra bukë me ves, edhe një di fruta, një di kokra rushi, shtiro edhe një portokale këtu, edhe kaq.
keni si praktik të vazhdueshme? Po. Nuk jepni ushqime që mund të marrin jashtë shkollave? Jo. Sigurisht që është më mirë se ajo blihet që nuk e dim në ç'kushte mbahet, çfarë cilësia është. Sa shtëpia. Po pse? Çështje shëndeti, zgjedhje? Shëndetja më mirë. Por cilat janë pasojat e një ushqyerje të pashëndetshme te fëmijët? Një mos zhvillim të mirë, e qoftë edhe në gjatësi, sepse shpesh edhe mbi pesha nuk të lë që të zgjatesh aq sa duhet, po themi. Pastaj të sëmundjet janë të ndryshme, mund të jenë alergji, mund të jenë ekzema, deri diku ka disa studime që edhe autizmin e lidhin me kequshqyerjen, po kjo edhe duhet parë akoma. Plus, ajo më rëndësishme është pa tjetër azma edhe diabeti tipi 2. Dhe më thënë, këto janë dy që komplikacionet, po themi që mund të sjellë një kequshqyerje dhe një mbi pesh të fëmijët. Është e mira që të shmangen sa më shumë, sepse pikë së pari nuk kanë vlera ushqyese. Dhe më thënë, ne kur konsumojmë ushqime, ideja e parë është që ne të marrim gjitha vlerat ushqyese në mënyrë sa më të mirë. Produktet e tilla që janë të skuqura, me vaj palme apo me vaj të ndryshëm, ku nuk përdoret shumë vaj ullirit, kanë konservan, kanë ngjyrues. Si risk për te yndyrnave të pashëndetshme dhe sigurisë ushqimore, përdorimi i lartë i kripës është një tjetër problem për fëmijët. Duke ndjekur vetëm kripën e jodizuar, e cila me ligj duhet jetë i vetmi produkt kripe në Shqipëri, ne jemi tek po thoj dy fishi i rekomandimit të OBSH-s, që është rreth 5 gram në ditë. Ne jemi rreth 10 gram në ditë, por në qoftë se do të vlerësonim edhe një sasi kripe që qarkullon në mënyrë të paligjshme, që është e pa jodizuar, me shumë gjasë, vlera e konsumit ditor duhet të jetë më lartë. Ne dimë gjithashtu që hipertensioni, i cili është një nga pasojat e rëndësishme të konsumit lart kripës, është faktori i riskut më i rëndësishëm për sëmundjet kronike në Shqipëri. Nuk duhet lejojmë më ke fëmijët të përdoren ata për ushqimet për mbajtje të lart kripë. Duhet që Shqipëria ta kaloj këtë fazë. Dietologët sugjerojnë shmangjen e gatimeve me vajra të pakontrolluar, duke rekomanduar një dietë të pasur me vaj ulliri. Patjetër që truri ka nevojë për yndyrë, sidomos edhe tek fëmijët është fundamental, por yndyra është ndeshme, kështu që acidet yndyrore esenciale hyn vaj ullirit, hyn vaj peshkut, dhe patjetër që duhet konsumuar, por edhe ai në masën e duhur, flasim gjithmonë për masat e duhura dhe si për fëmijë, si për të rritur, në harkun ditor sugjerohen 30 deri në 40 gram vaj ulliri. Por vlerat në fakt më të mira ne marrim kur e përdorim në mënyrë krudo, pra të freskët, po themi të marrim kur marinojmë sallatën apo produktet e tjera. Por si dallohet një vaj ulliri cilësor dhe i shëndetshëm për fëmijët dhe gjithë familjen? Duhet që fillimisht të ndahen ullinjë të tokës nga ullinjë të pemës. Do të thotë që neve ullinjë të tokës asnjëherë nuk duhet i përzjem me ullinjë të pemës për të nxjerr vaj, sepse ullinjë të tokës në përgjithësi janë ullinjë të cilët ose mund të kenë rënë në tokë për shkaqe natyrale të erës ose shiut, ose për shkaqe të sëmundjes së vetë frutit. Në Shqipëri një praktikë e tillë nuk bëhet asnjëherë dhe është një e gabuar, qoftë neve nuk bëjmë një bluari të mirë. Ne kemi probleme në cilësi dhe rendiment. Një tjetër problem që ndodh së rëndomt është temperaturat e homogenizimit. Nga praktika që kanë vendet e tjera, temperaturat që përdorin variojnë nga 15 deri në 35 gradë. Por në Shqipëri a respektohet vërtet kjo temperaturë? Disa fabrika mund edhe ta respektojnë mbushje direkt. Kjo nuk praktik nuk duhet bëhet mbushje direkt, por duhet të rinë në një enë inoksi për 24 orë në errësirë me kushte të caktuara lagështie dhe temperature dhe më pas të bëhet ambalazhimi. Për të njohur një vaj ulliri, unë them gjithmonë kur më pyesin, them hani një kokë ulliri të papjekur dhe shikoni se çfarë shije ka. Do të thonë tiet pak i hidhët, pak pikant dhe normalisht të ketë aromën tipike të ullirit. Por në Shqipëri nuk mund të themi neve që ky vaj është ekstra i virgjër ose i vaj i virgjër, sepse nuk ka një organ në cilë e karakterizon këtë vaj. Sipas të dhënave të IŞP publikuar në vitin 2019, 22% e fëmijëve 8 deri në 9 vjeç janë bipesh, prej të cilëve 10% janë obez.